Give you too much. Hers gonna be the joy, hers gonna be the hers in the një tjetër. Flutur, flutur, flutur. Babare, bjerë për dhe. Ua, si e se ka pa dot mi. Ku je, ma ku je? Po ja ku jam e këtu jam i, po kapja flurtura. O Fredi, se mo çmende fare, mo çmende. I ke merri ato çantat si janë fej moru, nuk mbaj Mirë, mbaj çanta. pa këto? Gomari dreqit. Jam i ja A se çmondi? erdha. O zoti masa portac që është asnjë punë nuk bën ky. Se harova, harova që jam burr. E, Pra. Edhe më bie mua t'i mbaj pishat e rënda të kësaj familje mi. Po ku Ja ishe, i kam. ma, ku ishe, ku ishe? Ishe duke kapur flurtura mi për piknik që do ikim neve. Ua, po lëri mo fluturat, se fluturat do t'i kapim kur të ikim në mal. Ashtu? Edhe unë i kam marrë të gjitha çantat. O Fredi, ha, janë të gjitha çantat. Kjo është çanta e tualetit tënd. Shumë mirë. Kjo është çanta e biankerive të mi, a? Kurse këtu ka një surprizë për ty, mi. Ua! Një surprizë vetëm për mua. Për mua? Ma trego, ma trego, ma trego, ma trego. Po zoti madh sa i trash që është o sot. Po që ka me? Po surprizë për mua o Fredi. Arova mi. Pra. Fërdi jo të ka sjell dhurat. Dy kivi. Po këto janë patate. Ç'thua moj? Ky është kivi i depiluar. O, u, o Fredi, dhe ti faleminderit, faleminderit. Simi, çfarë të bëja unë? Ta merja kivin gjithë lesh? Faleminderit, faleminderit për surprizën. Më kënaqe, më Ja, të tëra i kënaqe. ka marrë Fërdi jo. Ja, të gjitha. O Fredi, Po, me. po kam frikë se nuk na i zë makina gjithë to çanta. Po si zuri makina, unë them që të lëm çantën me tualetet e tua. Ua, e tmerrshme. Të lë unë çantën me tualetet e mia. E di ti si dukem unë pa tualet apo jo? E di mi se të kam parë si dukesh pa tualet. Po, Ti si? pa tualet dukesh si tualet. Ashtu, a? E po mirë pra, do heqim çantën e biankerive të tua. Kur? Pa. Kur mi? Po, po. Të më lesh pa brek ti mua, ë? Se unë këtu kam gjithë gjërat e mia dhe ja bën vaki dal në mal, unë të më shoh i gjalpri pasaj aty. Se mi ka futur mami, ka futur pijamet e mia. Ua, se më tuat janë këto. Po këto janë të babit mi. E pas ka ngatruar. Ja si i vir, ui, shala ka, ja, ka futur edhe bluzën time mi që vdes për këto bluze mi. Ka futur bluzën time, ja, ka futur edhe të brendshmet e plazhit që bëj unë ma banjo dielli. E ma mirë, mirë, ballë tash, s'ka gjë. E di qa do bëjmë? Do ikim t'i provojmë tek makina aty na i nxapës. Jo mi jo, pse, gjitha do t'i nxoj. Ja, do t'i zëri bagazhi, po si zuri bagazhi? Do i zëri se dilja mbrapa bagazhit. Jo mi, se dilja mbrapa kur, po djalin, ku ta vëm ne, ë? Ua, rova fare. Po jo mos e djalin e mbajmë në prerë, sa i do shikoj nga dritarja, do Po të shikoj vdes male. babi do vetë shikoj për djalin. Qa thua, mo, qa thua, se na çmende fare, na çmende. Po ku kemi djalin e mo? Ua, si harroj fare unë me këtë djalin mi. Sot shkova në kopësht, i thash më i pak djalin. Tha jo, po s'ke djalë tu, po sillmi një se ta bi prap nesër i thash, aman. Edhe kështu, kështu, Më ka kështu. gjetur, ç'më ka gjetur me ty, u çmenda fare, o Fredi. Ha. O Fredi, e di qa, ik mere makinën, se do t'i provojmë te makina në vend çantat. I nxë apo nuk i nxë? Ku i ke çelësat? Çfarë çelësash me? Ua, çelësat e makinës, ma. Po s'ka nevojë për çelësa jo me, për ç'marrë më pas duan ka çelësat nevojë mua. makina për çelës, se si do e ruajmë neve nga hajduti. Po nuk e ruaj fare nga hajdutët mi, unë e lë në banjo. Ua, si më e nxë makinën në banjo? Si nuk e nxë mi, e nxë, aty në dollap e nxë. Ore, Hëri. për qa makinë e ke fjalën ti? Po ti, a më se mua merr makinë? Po ku e ke makinën? Ja ku ta mora Fërdi jot makinën. Qa është kjo, ma? Makinë mi! Po pse më me këto do ikim neve për piknik? S'thua moj, më se merr makinën. I ndrova dhe briskun sa që duhet Elsës. Ashtu, edhe nuk jam burr do si do unë. Nuk jam burr do si do, unë jam burr me makinë roje. Ashtu, a? Ashtu, oho, ashtu se mos më ngrizojnë mua ti vajzën bashkë, po të jap një dy shpulla, ke di se. Oh! Edhe kaq po them, kaq po them. Merri çantat edhe ik para. Marrë. Merri çantat se po s'i more çantat i marr vetë. Ec para, ec para. Kënaq mende. Publicitet, publicitet. Hajde, ik, publicitet.